Organizimi i zgjedhjeve në kohën që vendi vazhdon luftën me virusin korona do të jetë i rrezikshëm, sepse mundësitë për rritje numrit të infektuarve janë të mëdha. Kjo për shkak të aktiviteteve parazgjedhore të subjekteve politike, ku respektimi i rekomandimeve dhe sidomos distancës sociale do të jetë e vështirë për të mbajtur. Ky është një nga konstatimet që u ndor sot në mbledhjen e radhës të shtabit të emergjencës që u mbajt sot në komunën e Gustivarit. Andaj, kryetari i shtabit dhe njëherit kryetari i komunës së Gustivarit Arben Taravari potencoi se tash për tash situata epidemiologjike me virusin korona mbetet stabile, megjithse 24 raste aktive në këtë komunë, por që shumica janë në trajtim shtëpiak, me simptome të lehta ose pa simptoma fare. Ai apeloi që të gjitha institucionet, si dhe qytetarët, të vazhdojnë me përpikshmëri të respektojnë rekomandimet e institucioneve kompetente për parandalim të përhapjes së virusit. Këtu veçon qytetarët që po grumbullohen ditëve të fundit para bankave në pritje të vaucherëve që ndau qeveria në kuadër të paketave antikriz. Gjendja është relativisht stabile në të gjitha tre komunat me 48 raste aktive, prej cilave 24 në Gustivar, 20 në Vrapçish dhe 4 në Mavrov. Pika e dytë, mbasi tash u shpallën zgjedhjet dhe dihet data e saktë zgjedhjeve, mendoj se do të ketë edhe një val apo rrezikim të qytetarëve, prandaj insistojmë dhe apelojmë si gjitha institucionet të cilët janë pjesë e shtabit të emergjencës, deri te qytetarët, edhe përpos fushatës për zgjedhje, të gjithë të jenë të vëmendshëm dhe të përmbahen me përpikmëri përsëri të gjitha rekomandimeve, po me siguri edhe protokoleve të cilët i presim të dalin special për mbajtjen e zgjedhjeve. Nën 3 ditëve të fundit vërehet një farë mbledhje masovike të njerëzve para bankave, me siguri është si pasojë apo si rezultate i shpërndarjes së kartelave të cilët vinë prej qeverisë. I kisha lut qytetarët që të jenë vëmendshëm dhe të mundohen para bankave ta mbajnë distancën e duhur dhe të përmbahen rekomandimit të parë që të mbajnë pa tjetër maska kur hynë në të gjitha institucionit apo janë para institucionit. Situata vlerësohet si stabile edhe në komunën e Vrapçishtit, ku tash për tash mbeten 20 raste aktive me COVID-19. Antari i shtabit të krizës në këtë komunë, dr. Muhamed Ali Ajredini, tha se kanë apeluar te këshillat e xhamive që varrimi i të gjithë personave që ndrojnë jetë brenda kësaj periudhe të bëhet pa përcjellje të ndonjë numri më të madh të xhamatit, siç ndodhte tradicionalisht. Gjendja është për momentin stabile, disa ditë nuk kemi pas raste të reja, në të smur janë të më thënë gjithsejt numri që potencoj kretari 20, në tretim në spital gjendet një pacient, simbas informacioneve, në vet izolim ka 42 persona, ne si shtap lokali krizës kemi kërkuar nga këshillat e xhamive që kur ka ndonjë varrim ose diçka, mos bëhet grumbullimi i njerëzve në masë, edhe në qoftë se ka njerëz të përmbajnë rregullave, gjithsesi rekomandimeve, të mbajnë njëtë maska edhe distancën. Këtë e kemi bënë në vazhdimsi, vazhdojmë ta bëjmë. Gjatë 24 orëve të fundit, në regionin më të gjerë të Gustivarit, përfshirë edhe komunat Vrapçisht dhe Mavrove Rostush, nuk ka raste të reja të infektuarve. Që nga fillimi pandemisë në këto tre komuna bashk, numri të prekurve me COVID-19 ka arritur në 69. Raste aktive mbeten edhe 47, prej të cileve 23 në komunën e Gustivarit, 20 në atë të Vrapçishtit dhe 4 në Mavrove Rostush. Në nivel të vendit, gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 1173 testime dhe janë regjistruar 134 raste të reja me COVID-19. Prej tyre, 97 janë nga Shkupi, 5 nga Kumanova, 11 nga Tetova, 1 nga Prilepi, 3 nga Struga, 1 nga Velesi, 1 nga Mënastiri, 1 nga Kavadari, 2 nga Krusheva, 1 nga Vallandova, 1 nga Kratova, 2 nga Kërçova, 7 nga Resnja dhe 1 nga Negotina. Ministri e Shëndetësisë informon se janë regjistruar edhe 8 viktima, për e të cilave 5 nga Shkupi, 2 nga Tetova dhe 1 nga Kumanova. Instituti për Shëndet Publik në 24 orët e fundit ka regjistruar edhe 34 pacientë të shëruar, për e të cilave 23 nga Kumanova, 6 nga Shkupi, 2 nga Prilepi, 1 nga Tetova dhe 2 nga Velesi. Numri përgjithshëm i të infektuarve me koronavirus në Maqedoninë e Veriut arrin në 4289, për e të cilave
1757 janë shëruar, ndërsa 201 kanë ndëruar jetë.